respektuar për ju në rrjetin 4G më të madh në botë. Kemi ngritur rrjetin gati për të gjitha risit që ofron teknologjia. Prandaj jemi rrjeti I preferuar I pjesës më të madhe të shqiptarëve. Shpejtësia më e lartë dhe mbulimi më I gjerë në të gjithë Shqipërinë. E ardhmja është emocionuese. Ready? Përbërës vetan, pasioni ënë, kënaqësia e çdo klienti. Dhe tek Vodafone, gjetëm partnerin e duhur për ta bërë këtë të mundur. Me zgjidhjet dhe teknologjinë e avancuar të Vodafone, ne kemi mundësinë të përgjigjemi njëkohësisht shumë telefonatave. Ndjekim çdo porosi hap pas hapi. Dhe sigurohemi që të arrijë në kohë dhe plot shije. Dhe ne ju njohim gjithmonë më shumë klientët tanë. E ofrojmë çdo gjë që ju duhet. Të jesh I dukur do të thotë të jesh I përgatitur për çdo gjë. Dhe fal Vodafone, ne vërtet jemi.